Ministri i punëve të jashtme të Maltës, George Vella, vendi i të cilit do të ketë kryesimin e radhës të bashkimit evropian, thotë se Evropa ka nevoj për më shumë kohezion dhe unitet në kohën e një fluksi kaq të madh të emigrantëve. Vella ka mirëpritur në nënshkrimin e marrëveshjes së stabilizim asociimit në mes të Kosovës dhe bashkimit evropian, duke e parë si mundësi të mirë bashkëpunimin në fushën e punëve të jashtme, drejtësisë, energjisë dhe mjedisit. Ne inkurajojmë integrimin e Ballkanit në bashkimin evropian. Ne mbetemi të fortë se kriteret për antarësim janë përmbushur nga ata që aspirojnë antarësimin në BE. Këto komenta i ka bërë në ditën e dytë të konferencës ndërkombëtare Gërmiahel, në të cilën po marrin pjesë rreth 200 personalitete nga 40 vende të botës, përfshirë Rusinë. Për sfidat globale të sigurisë ka mbajtur fjalim edhe zëvendës ministri i punëve të jashtme të Turqisë, Naci Koru. Duke ju referuar të dhënave nga Organizata e Kombëve të Bashkuara për refugjat, Koru është shprehur se Turqia është mikpritësi më i madh i refugjatëve, duke shtuar se vendi i tij është shtëpi për rreth 2.5 milion sirian. Sa më shumë që Ballkani integrohet në bashkimin evropian, është më lehtë të krijohet stabilitet në Evropë. Ditën e dytë të konferencës e ka hapur Rudiger Lenz, drejtor ekzekutiv në Aspen Institute Germany, duke thënë se ekziston nevoja për të ruajtur paqen dhe për të ndërtuar një Evropë më të bashkuar, me vendet e Ballkanit perëndimor si pjesë e saj. Të gjithë evropianët e duan paqen dhe stabilitetin. Është koha për të rivendosur ëndrën dhe të punojnë për një Evropë paqësore dhe të lirë. Implikimet e konflikteve në Siri dhe Ukrainë në sigurinë e Evropës juglindore dhe bashkimin evropian ishin teme diskutimit në mes të panelistëve në grupin e dytë të konferencës. Përfshirja e Rusisë në Ukrainë dhe Siri tregon se ajo ka rol në situatat e kaosit dhe paqëndrueshmërisë. Konflikti në Ukrainë mund të mos ketë implikime direkte në Kosovë, por mund të ketë ndikim për shkak të pozicionit të Serbisë ndaj kësaj. Ne kemi nevojë për më shumë pragmatizëm dhe më pak ideologjizma. Në panelet e tjera të pasdites, është folur për migrimin ilegal dhe përpjekjet globale në luftën kundër ekstremizmit të dhunshëm, fushën e energjisë dhe të ardhmën euroatlantike të komunitetit. Mbylljen e konferencës e ka bërë presidentja e vendit Atifete Ayaga në orët e mbrëmjes në një nga restoranet më të frekuentuara në kryeqytet.